tjerë qëndërim. Shiko, pesha e lot, e cila erë vetëm e të majtën dhe është e sukseshme. Shiko, tani ka gjuash. Qopte edhe në shmangje dhe pomës. Shiko se si nuk teknik dhe desha përfundon. Gjuajnja ishte perfekte. Rivjet për mundja, që e serve. Ta mbyllur ndeshën në të round, dhe majtë e djatë, dhe majtë e djatë. Kjo është në down. Minimalisht është në down. Super. Shohim.